Kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti tha të mërkurën se në muajin shkurt pritet të arrijnë vaksinat e para në vend dhe që atëherë 20.000 qytetarë do të vaksinohen çdo ditë kundër COVID-19. Fillimisht mjek dhe stafi tjetër shëndetësor, duke qenë se këta janë në ballë të pandemisë, edhe mandej personat mbi moshën 65 vjeçare, duke filluar nga personat më të moshuar edhe duke ardhur më poshtë. Personat që kanë rrezikshmëri të lartë. Ai tha se nga buxheti i miratuar për vitin 2021 janë ndarë 40 milion euro vetëm për vaksinat. Dje janë konkretizuar bisedat me Pfizer për 535.000 vaksina. Janë konkretizuar gjithashtu bisedat edhe me Austrinë për 600.000 vaksina. Dhe me Covaxin janë më herët janë kryer gjitha procedurat e aplikimit edhe bërjes pjesë Kosovës të koalicionit COVAX për 720.000 vaksina. Qeveria Zotit Hoti është kritikuar për vonesa në sigurimin e vaksinës, por Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj tha sot se vazhdimisht janë bërë përpjekje për të furnizuar me vaksina në kohë. Krahas aplikimit zyrtar, më herët është bërë edhe aplikimi për asistencë teknike, me qëllim të rritjes e kapacitetit për administrimin korrekt të vaksinës pas ardhjes së saj në Kosovë, që do të thotë ruajtjes, shpërndarjes dhe dhënjes së saj për popullatën me prioritet të grupeve të caktuara, për të cilat do të fletë profesor Nasir Ramadani. Me qëllim të vaksinimit të suksesshëm. Kosova nga përhapja pandemisë në mars të vitit të kaluar deri sot ka regjistruar 52.634 të prekur nga COVID-19, ndërsa 1.357 persona kanë humbur jetën nga pasojat e kësaj sëmundje. Në 24 orët e fundit, sipas Institutit të Shëndetësisë Publike, janë konfirmuar 301 të infektuar dhe 2 persona që kanë humbur jetën. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.